18 persona kanë humbur jetën, ndërsa 5 të tjerë janë plagosur nga një zjarr që shpërtheu në një lokal natën në jug të Kinës. Ndërtesa në të cilën ra zjarri ndodhet në qendër të qytetit Yongde në provincën Guangdong. Ndërkohë autoritetet policore arrestuan 32-vjeçarin Lia Chun-la, i cili dyshohet për zjarrvënien. Ai ka pranuar se zjarrin e ka vënë në gjendje të dehur dhe më pas ishte konfliktuar me disa të panjohur në lokal.